Romeo Kara, Berisha tepër i friksuar, rrezikon prangosjen nëse nuk përputhen dëshmi. Ish kryeministri Sali Berisha ka arritur që të qëndrojë larg dosjes Hajdari, të paktën dhe për disa kohë. Në gjyqin e Izet Haxhis, si prokurori ashtu dhe palambrojtësi e kishin Berishën të parin emër që duhet të thirret si dëshmimtar. Për gjykatën nuk është momenti që ai të pyetet tani. Kjo lëvizje ka ngjallur shumë reagime. Juristi Romeo Kara ka deklaruar se kjo dosje e ka friksuar tepër ish kryeministrin. Sipas tij, vendimi për të mos e thirrur tani është një tjetër dëshmi se drejtësia kontrollohet prej tij. Fakti që Berisha vetëm shmanget nga drejtësia ka të bëjë me paburrinë e tij për të përballur me të vërtetat e tij. Asgjë tjetër nuk e justifikon mos përballjen e tij me drejtësinë. Megjithatë, më i rëndë është fakti që drejtësia kurrë nuk ka qenë aftë të gozhdojë atë përpara saj. Prej 30 vitesh Berisha qëndron mbi drejtësinë dhe ligji, duke u bërë sfida e vërtetë e drejtësisë dhe frymëzim për të gjithë padrejtësitë që tek personi i tij shohin pandëshkueshmërinë dhe garancinë për aktivitetin e tyre kriminal. Berisha e kontrollon dhe sistem drejtësie në shumicën e hallkave të tij, si dhe e mban atë në presionin e përhershëm të destabilizimit politik. Thaj. Juristi Romeo Kara ka analizuar faktet se përse Berisha i shmanget këtij procesi. Edhe të shtunën, ish kryeministri në një studio televizive deklaroi se ai ka folur një herë për këtë çështje te ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por për juristin Kara, ai rrezikon dhe të hetohet nga dëshmia që jep. Sipas tij, ai duhet të nxjerrë burimin dhe rrezikon shumë nëse dëshmit nuk përputhen. Sipas juristit, seanca mund të sjellë shumë të papritura apo pyetje nga më të ndryshmet dhe kjo e shqetëson Berishën. Padyshim që unë konstatoj vetëm frikë tek shmangja që ai i bën përballjes të vërtetave të tij, përfshirë dhe atë të rastit Hajdari. Nëse ai luan nga dëshmia që ka dhënë dikur apo nuk tregon burimin e informacionit të tij, atëherë ai sigurisht që mund të gjendet përballë akuzave penale të cilat kanë kusht ligjore, përveç anës morale. Ne nuk e dim se me çfarë sfidash do të mund të përballet Berisha në këtë proces, por nuk do të ishte çudi që ai të pyetej nga pala përballë për një sër momentesh kritike të tij, lidhur me këtë proces dhe me tërë aktivitetin e tij si president të më pas, për të cilin ai është akuzuar jo pak në media. Nëse gjykata dhe prokuroria do të konstatojnë një rast të tillë, konsumimin prej tij të veprave penale, sidomos të atyre që nuk parashkruhen, atëherë nuk do të ishte çudi dhe prangosja e tij. Për të gjitha sa thash më sipër, Berisha do të bëjë të pamundurën që të ri jashtë këtij procesi. Mbajtja e këtij qëndrimi rënon moralin me të cilin ai kreu një grusht shteti.